Përshëndetje dashur ndjekës të Egnatia News, ja të kemi sërish në puntatën e dytë në Art and Show. Sot me mua kam kënaqësinë të prezantoj Armand Broskën, violinistin e talentuar si dhe mësues prej 10 vitesh në shkollën artistike të mesme Onufri. Përshëndetje, mi se më erdhe në këtë emision Armand Broska, është kënaqësi për mua të të kem në këtë puntatë të dytë të Art and Show. Përshëndetje edhe juve dhe mirë se u gjeta. Është kënaqësi gjithmonë. Le të nisim nga fytyrat. A mund të themi se është talenti më i vlefshëm se vullneti? Në muzikë dhe në art gjithmonë talenti dhe vullneti janë bashkëudhëtar. Një individ apo një talent i ri i cili haset në fillimet e tij nga profesionistët, qoftë në shkollat artistike apo dhe në jetën e përditshme, në përkurse apo thjesht qendra kulturore. Në fillim vjetër e talenti i tij, pastaj natyrisht kur ai kanalizohet në profesion të caktuar, muzikë, arte figurative, çfarë do të thotë, atëherë puna është ajo që do bëj gjithmonë atë diferencën edhe dhe që gjithmonë më përpara një talent. Pastaj talenti në raportet të ndryshme, dikush që ka punuar më pak, më shumë, ose dikush që ka punuar, janë dy individ për shumë që bëj një punë të përbashkët, të fortë, studioze, talenti pastaj do bëj diferencën. Është gjithmonë këtu del pastaj talenti si diferencuesi i dytë. Kush ka vullnetin, kush ka mundësin, po ndonjëherë thonë që mjafton ndaj vullneti për të punuar. Pa dyshim. Se nëse puna është kryesore. Nuk lind as dëshira. Puna e përditshme është kryesore. Do të thonë të provosh, të studiosh, ashtu siç edhe në profesionet tjera në futboll, stërvitja që bën futbollisti, ashtu do bëjë artisti stërvitjen e tij të vazhdueshme. Po. Talenti pastaj është ai që bën diferencën. Që ta marrim prapë me futbollin, talenti pastaj del një Messi apo një Ronaldo. Kështu është dhe puna e një instrumentisti apo artisti. Ndërkohë të gjithë e dim që në kohën e pandemisë, përkatësisht fusha e artit ka pasur shumë probleme. Sa e vështirë ka qenë për juve pjesa artistike në kohën e pandemisë? Që ka qenë realisht, ka qenë pak vështirë, sepse puna jonë konsiston faktin që duhet jemi përballë me instrumentistin, me fëmijët, atje në shkollë dhe nuk mundet për shumë online të zhvillohet një orë cilësore, pavarësisht se mund t'i japësh udhëzimet e duhura, po gjithsesi vetëm puna fizike ballë për ballë është ajo që është më cilësore. Këtu kishte një farë vështirësie në gjatë pandemisë, po kaloi. Ne realisht shkolla jonë për shembull nuk pati mbyllje si gjithë shkollat e tjera. Ju përmbajtëm gjithë atyre udhëzimeve me maska, me doreza në fillimet e tyre, po nuk e ndaluam me masat strikte. Po, masa shumë strikte, por në raport me shkollat e tjera na e vazhduan punën se kishin të detyrueshme obligatorë që ta vazhdonin. Si është të bësh muzikë në Shqipëri sepse dihet domethënë vështirësi domethënë ana ekonomike, përgjithësi të bësh art është e vështirë kudo, sidomos këtu. Kudo në gjithë botën është e vështirë të bësh art, domethënë ka ato specifikat e veta, kërkon një buxhet të caktuar, kërkon orë pune të caktuara. Shqipëri mund të jetë pak më e vështirë se kudo sepse dihet gjendja ekonomike e përgjithshme, nuk jemi fjala vjen një vend i madh si Italia, Gjermania apo Amerika që të kemi GDP të madh edhe të investohet në këtë drejtim. Për shembull, të investohet në instrumenta të mirë apo në salla koncertesh të mira, të ngrohta. Këto janë ca vështirësi që i hasin vendet vogla Shqipëria, jo vetëm Shqipëria. Po megjithatë, kur ekziston një dëshirë e mirë, një pasion, gjithmonë gjërat arrihen, as diskutohet. Nga vendet vogla kanë dalë talentet më dha. Edhe nga Elbasani kemi sa një pirgun për shumë apo instrumentist tjerë që janë për artistë. Po. Sidomos në drejtim të instrumentave të harqe dhe pianove, është realisht është një shkollë e fortë që vazhdon traditën. Historia e muzikës shqiptare, sa për nëzënë se, dhe më thënë, të
Për nxënësit të shkollës së Nufit, domethënë, a është një bazë ku nxënësit marrin mësimet e para të historisë muzikës? Historia në përgjithësi, domethënë, historia e muzikës dhe historia shqiptare e muzikës. Gjithmonë ecën përkrah dhe është një lëndë në kurrikulumin e arsimit ton artistik, sepse në rast se nuk një historinë e muzikës, instrumentistët, nuk di as epokën që po interpreton, edhe natyrisht pastaj bëhet një le të themi del nga ana profesionale, duhet të jesh gjithmonë në dienit asaj çka po interpreton, apo fjala vjen në pikturë apo skulpturë, duhet epoka në cilën ti je duke pikturuar, klasicizëm, impresionizëm, në të kundër ti je duke të bërë një abstrakcion, dhe abstrakcion është prapë një periudhë të caktuar, kështu që ka shumë rëndësi historia muzikës në atë formimin e përgjithshëm të një artisti ose instrumentisti. Ti ke mos në shumë se 10 vite mësues muzikën në shkollën në Nufri. Unë dua të di pak cilat kanë qenë momentet më të vështira që ju keni hasur në ato 10 vite. Në fakt u bën 11 vite, po nuk ka pas në një vështirësi të madhe. Në fakt ka qenë punojësi në të 11 vite të punoj me nxënës nga klasa e parë deri në klasën 12. Do më thënë 12 klasa ka një nivel, do më thënë disnivel moshash që ti duhet përgatitesh edhe psikologjikisht në momentet caktuar, kur del një nxënës i një klasë caktuar dhe vjen një më i rritur apo një më i vogël, duhet i përshtatesh me moshën, duhet i përshtatesh me nevojat që nxënësi ka, specifikat e ndryshme, ku instrumenti i violinës është ndonjë më të vështirë. Sigurisht. Edhe ka vështirësitë veta, por në fund, në anë të koncerteve më pas apo saxhëve dhe provimeve që ne bëjmë, merr një kënaqësi tjetër kur nxënësi kthen punën mbrapsh, kur çdo gjë shkon mirë. Ti ke qenë pjesë e disa koncerteve që janë vajtë, një për ty dhe Harqet, që ti merr pjesë çdo vit. Po, orkestra. Duhet me qësërës dhe më tënë eksperiencët të më të bukra, dhe më tënë ku i ke patur më shumë, në cilat orkestra? Kam bashkëpunuar, në fakt realisht, në disa orkestra. Sepse unë di që përveç se ti je violinist, unë di që ti je dhe orkestrues, dhe më tënë sa e vështirë është jesh orkestrues? Po, e vërtet, në fakt, ka vështirësinë e saj, po prapë do e lidhja me atë që më shumë ka satisfakcion, kënaqësi të madhe. Orkestra Elbasanit, për shembull, është një ndër laboratorët, do ta quajmë, si ashtu si violinist dhe orkestrues që ka marrë pjesë që nga vitet e shkollës mesme, vitet e para, vitet 2000 e deri më sot. Ku le të themi këto 8 vitet e fundit ka qenë një hofë cilësor, se orkestra është zmadhuar, është bërë filharmonike, po baza është e Harqeve. Përveç faktit që jam violinisti e së orkestre, me kolegët e mi, kam dhe këtë pasionin tjetër të orkestrimeve dhe përpiqem të ndihmoj sa më shumë orkestrën, me orkestrimet e mia, dhe them se kam një farë kënaqësie të veçantë nga kjo punë si orkestrues, po thuj se të njëjtë me punën si violinist. Duke qenë se ti je artist dhe muzikant, që mendim ke për këto këngëtarët e mëdhenjtë të Shqipërisë apo talentet e reja që vinë me tekste, le të themi, shumë të dobëta? Për shembull, këngën e Shqipërisë në Eurovision. Ke prek një temë delikate. Në fakt, fjalia jote the talente të reja, ndërkohë dhe tekste dobëta. Të përfshija të gjithë, më thënë se nga talenti i ri vjen dhe produkti tek të qartë. Këngëtarët nuk e mendojnë në këtë formë, domethënë në këtë formë që janë dhe talentet dhe tekstet dobët. Një talent është talent edhe nuk arrin të prodhojë domethënë gjëra të këqija apo negative. Ne kemi edhe një super talent me origjinë shqiptare, John Steers, që jeton në Zvicër, korri një sukses në Eurovision. Dhe ai nuk mund të gabojë, domethënë çdo gjë që ai bën është art. Ndërsa për sa i përket Shqipërisë, është një kakofoni aktuale që nuk duhet t'i futen fare, domethënë se nuk ja vlen. Për më tepër
nuk e që diskuton. Ajo që duket, kush është banale, është banale. Nëse publiku e percepton si banale, atëherë ti je i bindur sa ashtu është. Gjërat e tjera filtrohen, si rastin fjalë që thash, të gjithë ndoqen në Eurovision John Steele, dhe nuk besoj se e mohon njëri talentin e tij, apo absolutisht një banale, do të gjithë bota. Kështu që edhe ne kemi talente në fakt, që janë aktualisht, po nuk promovohen. Ju do të thoni që promovimi është drejt banales, po. Promovimi me emisionet fundit deri diku. Me emisionet skandaloze që të gjithë i dim, me përhapje të gjërë, në fakt, që s'po duha së përmend. Që emisionet janë, nuk ja vlen. Po promovohet banaliteti, po. Po nuk mund të ketë dhe talente dhe të ketë tekste dobta për shumë ose muzikë dobët. Nuk ka. Thjesht po promovohet një konsum banal. Konsumi banal, po. Po promovohet jo vetëm në art, po edhe në kudo? Në emisione televizive. Kudo? Është tani në shfaqjen për rrjetet sociale, të themi. Kështu që ai që do të gjej, domethënë profesionalen, talentin gjendën dhe në Shqipëri edhe jashtë Shqipërisë. Ai që do, ai që ka dhe ndjeshmërinë, që ka dhe intuitën, zyrtarësinë i gjen. Siç është vota sot e vogël, mund të hysh, kërkosh ose dhe e gjen, nuk e di, në YouTube, Google, ti mund të kontrollosh. Por mund të ketë dhe televizion që rastësisht, se kështu po shkon kjo punë, rastësisht e shfaq dhe në atë që ne duhet, por përgjithsisht aktualisht, më thamë, edhe në artë, edhe në tjera sfera, po përmëvohet një farë kotësie dhe atësie. Unë dhe doja një mesazh nga ty për të gjithë të rinjtë që merren me muzikë. Çfarë mesazh i ke ti për ata? Faleminderit për se në fakt është diçka që duhet bërë. Po marrë rastin e shkencëtarit famshëm gjerman, Einsteinit, i cili jo shumë veta e din që ka qenë violinist, do më thënë 8 vitet jetës ti, a i ka studuar violin, më pas ka kaluar në profil tjetër. Dhe Einsteinit ishte ides që çdo familje duhet të ketë minimalisht një fëmijë në gjirin e saj që të ketë një instrument muzikor, pra të luaj një instrument muzikor. Një tjetër mund të merret me artë, por instrumenti muzikor është shumë i domosdoshëm dhe për trurin e një njeriu apo një fëmije, se në fillim fëmijët e mësojnë një instrument muzikor. Është shumë me benefit që çdo familje të ketë një fëmijë të dinë një instrument, nuk po them ta dinë në mënyrë profesionale, por sadopak të luajë një instrument, piano, violin, violoncel, oboe, flaut, çfarëdo lloj instrumenti, sepse përveç gjithë tjerëve benefite, edhe shoqërisë do t'i vinë individ, qytetar, individ të paqët. Arti gjithmonë, muzika gjithmonë zbut njerëzit, kështu që përveç se shëron zemrat, përveç se një benefit personal, do jetë një benefit i gjithëve. Aq më tepër kur është pa asnjë lloj, le të themi ke shkolla jonë për shumë artistike, është pa shpenzime monetare të konsiderueshme, apo mjafton të ketë vesh muzikor, talent, mjafton. Por dhe të tjerë që nuk e kanë mundësinë, mund të ndjekin kurse private apo në qendra kulturore. Instrumenti, mësimi i instrumentit muzikor është benefit i jashtëzakonshëm për mendimin tim. Amerika dhe Kanadaja sot bashkë me Gjermaninë janë vende avangardë që e zbatojnë këtë. Unë të falenderoj që ishe me mua në këtë puntat të dytë dhe të uroj shumë suksese në karierën tënde si muzikant. Dhe të dashur ndjekës, Arten Show i ka ardhur fundi puntatës së dytë. Ne do të shihemi sërish të dielën e ardhshme në orën 18:30 në Arten Show në Egnatia.